Propona këna pat ma shumë vullnet edhe motivimi i bostemit. Sot i kanë krejt mundësit, po nuk është vullneti edhe motivimi së kur përparan. E kumbu hobin, e kumbu punë. Përdoj jëmë daj, përdoj jëmë së kur bo, përdoj jëmë së kur familje, gjithë shka për ta. Dërymi ndu me pas, kofë se s'ki dërym atër lekit punë. Dhe na shqiptarë s'kena qatë shumë dërym. Që 28 vjetë jëmë këtu në Gjermoni, që 24 vjetë jëmë këtë qender për thmi e rëni, e që 7 vjetë jëmë të pënu. U ko në viti 2000, e ku pa pa një videoklip ku konë të persona të cilën, kryje, ndurë, e më të eke shumë interesant, po nuk disha që fakcimi është, atë më ka të rëgun një shok se kjo këtë cimë thirët breakdance, breakdance kërse ku pa minë. Atër u të akojsh minë 2-3 shokë, atër e në orë këtoj e këna përgu mi bo livizet, po së dishëm qërë s'këna pa trenerë, s'këna pa kërkush me nga të regu qësh mi bo. E u konë edhe një kohë pak ma fështirë se sot e ki internetin, e ki YouTube, i ki trenerat, gjithë kanë përpara në u konë. Përpara këna pa të ma shumë vullnet edhe motivimi i bostemet. Sot i kanë krejt mundësit, po nuk është vullneti edhe motivimi së ku përparan. Po prap, ja këna njësë, e këna përvu krejt sanat, e këna mësu bashkë. Zdishe më vajshem kryin në dorë, po apet e përvajshem, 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 krejt i këna mësu vetë. Ate shkojshme edhe në përgara, në përfesta, ditë lindje, në thershën, në këseshem tonë bashkë. Pa të reja kompanis me punu voluntarisht këtu, e mësojshë në zonësat edhe fëmijët e rinit. Të mësu, ma vone ku marrë një dërtim për pedagog. Më shkuta në Shtutgart, e ku në kry shkollën një 4 vite, edhe prap jëmë këthuj këtu, e tash jëmë të punu këtu, e apet të jepë kësime, e të mësu rinin, e kumbu hobin, e kumbu punë. E jëmë shumë i knaqëm. Breakdance është një këtësim shumë interesant se ka shumë livizet leta, e mundet gjithë kush mi bo. E të i bo që ato kësime, livize, e oshtron njeri trupin, edhe e forcon shumë. E më ta njëtë i thëmë kjo një hej, qëtash e një të ri, qëtash duj me bodi shka për trupin, që me moshen 40, 50, atër se ki qatë motivim së kur qëtash. Atër vi që jelnin ja koma, ja dore, ja kryte, për qëta o shumë duhet me bo, kovë se ki njeri ko, pak bile shpart me bo. E qështu me noj bile me një mukë tyri edhe mi mësu. Për para, jënë kom këta kolega, këtu nga mësëshë njëve, tash shëqero ka arë koha se unë i muna me një mu edhe mi mësu këta të rritë. Shumit sa këtyne vinë ditë për ditë, kohën se kanë të lirë vinë këto. Na nuk cenave që bashkë, po dhe lujnë rakataq, biljartë, ku kanë probleme, volin, vinë të onë e një maj. Përdoj jëmë daj, përdoj jëmë së kur bo, përdoj jëmë së kur familje, gjithë shka për ta. Për që ta e kene edhe shumë komunikimin e kene shumë mirë. E kënë vanë është shumë interesantë për tonë, ta është e krejt në cëllëtjetin që në këto. A të dinë gjëmërësht, a të dinë gjëmërësht, s'ka problem, edhe me dorë folim. Për që ata shumë është edhe shumë në knaqë që jëmë këtu, ta është të njësë dhe 4 vite, dërëm duhet me patë shumë, se kime tëllë që fa fëmija dhe rënit, do kanë respekt, do s'kanë respekt, do të shojnë, dhe gjithë shka duhet me koni qetë, me najti qetë, me përvu edhe me hi diskutim e me të regu, hej, fritë, nuk kanë regu shka e të i bu, ti jarë këtu të na, ti ka do me najti na, ti ka do me mësu. Shumë është mi se krejt mundësit i kanë edhe krejt që në fri. Po, ka apet dose, jo, s'dojnë, jo, atë s'ka problem, atër s'kudzojnë me ardhë dhe i qiti për këtuhit. Dërymi ndu me pas, kofë se s'ki dërym atër lekit punë. Dhe na shqiptarë s'kena qatë shumë dërym, po, unë është qëqyre kom. Këtu një qender për thmija dhe rëni, ki shumë mundësi. Jo, ose me këcy, fitness me bu, me njëzu, rap, ose normal muzik, pjesa për media, projektet, se organizoj me organizatat e tjera. Pej moshës të mëjtë e 27, mundën këtë të rritë edhe rënija me ardhë, dhe koha e pej moshën 27, atër e kanë gjetë një drejtim, ose shkollë, ose punë, ose jënë martu, jënë fëju, ose kanë marrë banesën të kënë tjetër, atër mua nuk jënë këto. Po atër vjenë generacioni tjetër e qështu shkonë atër. Filimi u konë shumë i fështirë, ose edhe për prindë, po edhe për ne, po për ne u konë pak makalaj se i nahin shkollë, e prind jenarë këtu edhe shumisa e prind valonu këtë njëgjuhen qaqë mirë se si jën hi në punë me punu për neve. E na i na shku në shkollë e këna mësu gjuhen, i na intergu këtu, e prind si kam pa qatë shantë se i në kohën vishë të punu. E ala është që shtu me për do familje. Këtu në Gjermoni i ka njëri krejt mundësit, kofë si ki vullnet edhe kofë si ki motivim me bo. Tash une ja kom njësë ku i më kohën i vogël me këcy edhe prapë e kumbu,
e tash jam këtu ku jam që tash. Për të rritë që dojnë me arë që tash në Gjermoni, është shumë fështirë për me arritë pak, se nuk kam u koha së kërë për paran. Kofë se mundën me gjithë në i punë në Kosovë, ku kanë qefë, e bojnë me qefë, është shumë ma mirë sa marë këtu e me punu në përbashtela se dukun tjetër. Ta shumica e slandera në përbashtela janë. Në moshe 34, njëse një shpinë, ja kështu, kështu. Së normal, atë kofë se gjithë njërë një punë, se ka me dhe bërë me qefë, bërë me qefë, asë me shumë parë, is ok. Ta shumë këtu socialet nuk paguen shumë, po në e këmë bo hapin punë. Atë nuk qyret parja shumë atërë. Se vishë një jetë edhe një shnete kena.